Të thash të mos rregoje se edhe po të mbetesh e shtatzën do të të çoja unë te mjeku për të bërë abortin. Këto fjalë në dukje ngushëlluese kanë nxjerrë në dritë një ngjarje skandaloze të konsumuar brenda shkollës 9-vjeçare të fshatit kryekuq të Divjakës, ku një mësues 63-vjeçar ka përdhunuar në mënyrë sistematike një nxënëse vetëm 12 vjeçe. Pohimin tronditës e ka dhënë vetë mësuesi Demir Hoxha gjatë përballjes në polici me minorenën. Ai ishte denoncuar nga prindërit e vajzës, pasi kishin arritur t'ia shkëpusin asaj të vërtetën shokuese që kishte filluar ta mbante larg shkollës. Unë s'na tregoja prindërit të din, unë zgjidhja zgjë. Ti si gjyshe nuk di asgjë, ëh? As kaq, nuk di. I tregoj vetë vajza prindërve? Po, prindërve. Sa themi ne ata, juan ata e din, e vështim asgjë. Po ti shtan kuar më parë, mund do ishte bërë më parë kjo gjë, nuk do të shkoj më deri sot. Po kur denoncoj sa vajza? Pa, dina fa, di fa. Shënja të dhanë tani, edhe nuk është. Vajza tregoj vetë? Po, tregoj vetë. Po sa kohë kishte ndonjë? Do të mund të ketë bërë presion ditën e parë edhe tregoj të dytën që nuk pranoi ditën e shkollë. I ka thënë që pse i ke treguar prindit. Që ka qenë domethënë ai presionuar. Ishin lënë. Mësuesi nuk e pranonte një denoncim. Zonë të dy, mësuesi me atë. Po mësuesi me vajzë. Si kishte thënë mësuesi? Që pse i ke treguar? Të thash mos tregoje. Ndërkaq në shkollën Hyse Malko ku vajza që shkonte për të nxënë dije abuzohej nga mësuesi. Ngjarja duket e pabesueshme. Drejtori Vasil Rushi thot se mësuesi Demir Hoxha kishte 43 vjet eksperiencë mësimdhënie dhe profili i tij nuk ngjallte asnjë dyshim. Jam i shokuar nga kjo ngjarje. Në shkollën tonë deri tani s'ka ardhur asnjë nga prindrit, asnjë ankesë, as policia, asgjë. E njoh si një mësues të mirë që ka punuar, shikon dhe vetëm punën e vet. Ishte i përkushtuar ndaj klasës dhe punonte. Ishte disiplinuar. Nuk ta jepte për shtypin fare, për shembull që të bënte në një veprim të gabuar. Ky besim i verbër apo fshehje të vërtetës ka marrë një reagim të paprecedent nga Ministria e Arsimit dhe Sportit, e cila ka vendosur të shkrimë njëherë stafin arsimor të shkollës 9-vjeçare Hyse Malko. Vendimi është bërë i ditur përmes një njoftimi për median. Kumas, duke theksuar se pseudomësuesi do të marrë dënimin e merituar, shton se nuk do të ndalet me shkarkimet, por ka ngritur një komision hetimor për ngjarjen e turpshme në institucionin arsimor. Ministria e Arsimit dhe Sportit kërkon nga gjithë opinioni publik denoncimin e çdo akti të papranueshëm për shkollën dhe figurën e mësuesit, ndërsa tashmë i ka lartë duart me arsimin. Mësuesi pedofil do të përballet me drejtësinë pasi është vënë në akuzë për marrëdhënie seksuale me dhunë me të mitur dhe shpërdorimi detyrës.